Ai përdor vetëm filxhan dhe gota që i sjell vetë dhe i mbledh pas përdorimit. Madje që nga viti 2017, ai dyshohet se ka punësuar agent që gjatë udhëtimeve të tij jashtë vendit, mbledhin jashtë shitjet e tij dhe e kthejnë në Rusi, për t'ia zgjosuar, në mënyrë që askush të mos analizojë ADN-n e tij. Por të gjitha këto masa, tani nuk e ndihmojnë më. ADN-ja e Putinit është zbuluar. Hakerët me porositë e një institucioni shtetëror janë futur në kompjuterin e Mikhail Putin, nipit të presidentit rus. Rezultatet e këtij zbulimi janë dorëzuar gazetës Bild. Vladimir Putin dhe Mikhail Putin ndajnë një lidhje të drejtpërdrejtë gjenetike. Gjyshërit e Putinit janë stërgjyshërit e Mikhailit, që do të thotë se ata kanë një përputhje gjenetike prej 6.25%. Për më tepër, të dy ndajnë të njëjtin haplogrup mashkullor Y, pasi ka një prejardhje të përbashkët në linjën atërore. Ashtu si shumica e anëtarëve të familjes Putin, Mikhail Putin ka një punë të rëndësishme dhe të mirë paguar në kompaninë shtetërore Gazprom, ashtu si edhe djali i tij. Por ajo që bën hakerat ishte vërtet befasuese. Ata zbuluan se nipi i dytë i Putinit kishte bërë një test gjenetik në dhjetor të vitit 2022 në kompaninë ruse Genotech, rezultatet e të cilit i morën në shkurt të vitit 2023. Testi gjenetik i Mikhail Putin zbuloi se Vladimir Putin dhe të gjithë meshkujt e familjes së tij i përkasin haplogrupit të rrallë EV13, që është i pazakontë në Rusi. Ky grup gjenetik ka origjinë në Kosovën e sotme, ku 30% e popullsisë e posedon atë. Në të gjithë Ballkanin, kjo përqindje është rreth 15%, ndërsa në Rusi më pak se 5%. Por ky gjen ka edhe disa pasoja për mbartësit e tij, përfshirë Vladimir dhe Mikhail Putin. Një nga rreziqet kryesore është një predispozit më i lartë për kancer të prostatës. Një studim i vitit 2024 ka treguar një lidhje midis kësaj sëmundje dhe gjenomit të Putin. Gjithashtu, sipas hakerave, Mikhail Putin është veçanërisht i prirur ndaj paranojës, por nuk dihet nëse kjo vlen edhe për xhaxhain e tij Vladimir Putin. Një detaj tjetër befasues është se sipas një raportimi të Daily Mail në vitin 2010, edhe Adolf Hitler ishte pjesë e haplogrupit të rrallë EV13, i njohur gjithashtu si E1B1B. A është ky shkaku i sekretit të madh të Vladimir Putin? Fati i keq për të është se nipi i tij i dytë, jo vetëm që u përpoq të mësonte më shumë për prejardhjen e tij gjenetike, por edhe nuk ishte shumë kreativ në zgjedhjen e fjalkalimit për llogarinë e tij në Genotech, duke lehtësuar punën e hakerave.